Mirëmbrëma, po japim lajmet. Lajmet e orës edhe 15 në qyshk të Pejës anej Zahaqit pak pa hi n'Pejë. Lajmet nga vendi, rajoni, Çamëria, Ballkani dhe terasa e shpisë. Lajmet kuq e zi. Për veshjen time u kujdes butiki ma i madh në vend, butiku Stop. Ne si televizion tani kemi hapur dhe dy kanalet e reja. Kanalizimin e ujrave të zeza dhe kanalin e YouTube-s. Po ashtu televizionin ton mund ta gjeni edhe në valët e gjata, Elvana Gjata me kom të gata se të prejnë si shpota e të ban mish e lakna FM Stereo. Po ashtu televizioni jonë ban edhe me një baskin veç me ditë për mas me jashti. Televizioni jonë i ka zyret e rrumbullakta, të rrethi madh, të rrethi i vogël dhe të shumë rrumbullak dhe rrumbullesh të tjerë këtu në Prishtinë. Me ju sonte unë Rakateli i Somës. Shikues të nderuar, vazhdoj me një lajm shumë interesant. Peja dhe Suxhuku i Pejës i bashkoj dy qeverit. Qeverin e Shqipërisë dhe qeverin e Kosovës, ku qeveria Kosovës ka hongër qebapa, kurse qeveria Shqipërisë suxhuk. Dhe pas takimit që zhvilluan qeveria Kosovës dhe aja Shqipërisë deklaruan se Serbisë 100% jam shelëm, kurse me Shqipërinë 100% e qelëm. Kurse Edi Ramës pasi i djegu suxhuki i Pejës tha, kush i thot Hashim Thaçi tradhtar, është magar. Vazhdoj me një lajm shumë interesant. Lajm i mirë dhe i madh për gjithë shqiptarët. Zavendës Kryeministri i Republikës së Kosovës, Enver Hoxhaj, pranohet në një kurs trajnimi intensiv në Tiranë për më mësu qysh me bon Shqiponjen. Sepse ai e ka bo Shqiponjen para disa ditëve beth prap. Vazhdoj me lajmet e radhës. Lidhja Demokratike e Kosovës paralajmëron se kjo qeveri do të rrëzohet herdo kurdo, ndoshta edhe ma herët. Ndërsa Avdullah Nxeti, më falni, Hoti, deklaroi se qeverin kemi me rrëzu me bagerat tonë, me bundozherat vendendosjes dhe me kacijat të PSD-s. Kurse ndër tjera Avdullah Hoti tha se Lidhja Demokratike është shumë serioze në këtë drejtim. Kurse Isa Mustafa nuk o prononcua para media, por në Facebook e boni share këngën e Unikatilit "Ju hapër zgjalli". Vazhdoj me lajmet e radhës. Po, shikues të nderuar, regjia me bën me dije se në këto momente kemi një musafir drejt për drejt nga Shqipëria. Po, e kemi musafirin i cili për herë të parë hini në historinë e vitit 1912 ku e shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Po, këto momente e ftojmë Ismail Bej Qemalin, e ftojmë me duar trokitjet madhe. Mirë mrama dhe mirë se erdhe, Ismail Bej. Mirë se gjeta, or bir. Qysh? Bir. Ismail Bej, jemi në emision, jemi drejt për drejt këtu para qytetarëve. Se po shkon, Ismail Bej? Po më thuaj, or bir, Shqipëria, çfarë ka Kosovën? Kunot. A, shtu po më në çfarë ka? Bir. Po të lutem atëherë. Ti je biri im, Kosova është bija ime. Këta janë bitë e mi, të gjithë ju jeni të bitë e mi. Or bir. Ti rujt Zoti, Ismail Bej. Ismail Bej, na tregon me çfarë erdhe? A erdhe me xhip apo me kali drejt në Kosovë këtu? Po çfarë xhipi, or bir? Që si të zi, që she mojnë këta politikanë tonë? Motha ime se din çka është karriga e xhipit. Vetëm në shalin e kalit mu ka tha tëra. Mirë, Ismail Bej, çfarë e mirë të sollin Kosovë të vish në këto Po, momente? Si ma bën këtë pyetje, or bir? Si ma thua këtë pyetje, or bir? Pa është nëntori i Skënderbeut, or bir. Po, Pa Ismail. është nëntori im, or bir. Yti? Po imi pra. Aha, ju jeni nëntori i dytë. Po nëntori i O, dytë Ismail Bej Qemali, të lumë, të lumë. Lumë bërë, or bir. E pse bashkë në Kosovë? E kjo është pyetje me vend, or bir, sepse si që festohet 28 nëntori në Kosovë, në asnjë truall shqiptar nuk festohet. Dhe për këtë arsye e zgjodha Kosovën që ta festoj 28 nëntorin. Të lumë, Ismail Bej. Ditën e flamurit tonë kombëtar, ditën time. Ismail Bej, kur jemi këtu në studio masi jenë në Prishtinë, çfarë mendoni për Isën? He, is, is. Is Boletini or bir, është një shqiptar. Një patriot, një kombëtar, një burrë shteti or bir. Mirë Ismail Bey, çfarë mendoni për mbledhjen e dy qeverive në Pejë, asaj të Shqipërisë dhe të Kosovës? Dhe më në fund or bir mund të themi që shqiptarët një moment u gëzuan pa masë. Këtë ditë e kemi pritur që nga Skënderbeu, që nga Teuta Agroni, Skënderbeu, unë e tani, dhe më në fund erdhi. Por, a do ta mbajnë se? E, që ato? Pa do ta mbajnë se? Pa do ta mbajnë se? Sepse shqiptarët vetëm të bashkuar do ta sundojnë botën, or bir. Të lumtë, Ismail Bey! Ismail Bey, çfarë mendoni për qeveritarët tonë këtu në Prishtinë? Por çfarë të mendoj, or bir? Çfarë të mendoj, or bir, për ta? Sepse amanetin tonë, timin, Skënderbeut e trimave shqiptarë, ende nuk e kanë çuar në vend, or bir, që të bashkohen trojet shqiptare një herë për gjithmonë, or bir. Të lumtë, Ismail Dhe unë tash, me falë se do shkoj. Ku, Ismail Bey? Po shkoj! Mos qet, Ismail Bey. Tek ata, tek ata, t'ua ngrehi veshin, or bir, sepse e meritojnë, sepse amaneti shqiptar të shkojë në vend. Mirupafshim, në rrofsh, or bir. Shikues të nderuar vazhdoj me rrumjen, më falni me lajmet. Vazhdoj me motin. Moti sot, nesër dhe parashikimi për shtunën dhe reprizat e dielën në ora 9. Sipas Institutit Urano Ismailo Logjik i Kosovës, Moti në shëndetësi nuk do të jetë i smutë, po i përmisueshëm, pra do të jetë me të reshura dhe të pruara të shtretëve të ri, të shoqëruara me infuzione dhe me paracetamola tri herë ka nja mas barnatores për sekondë. Kurse supozitoret e njëqindve do të fryjnë për mas me shpejtësi hajt se të kënaq për sekondë. Kurse edhe meteorologët nga Ministria e Drejtësisë bëjnë të ditur se meteorologu me mjekër Albelard Tahir Sylaj nuk do ta ketë motin e mirë dhe të kthjellët për të dorëheqje, andaj dorëheqja do të shtyhet deri në pranverë ku të çelin lulet për sekondë. Kurse sinoptikët e KFOR-it paralajmërojnë se edhe në Nisma do të ketë ngrirje të raportave, raporteve mes Milaim Zekës dhe Bacit Jakup. Dhe ato nuk pritet të shkrihen deri në Shëngjergj, kurse meteorologi i Nismës Milaim Zeka tha se këto raporte nuk do të përmirësohen deri ta shfajcidi për mas për sekondë. Ndërsa era do të frynë ka era Istrefi në drejtim të Norës, ka Roperti dhe do të dalin në Dragodan. Kurse nga presidenta bën të ditur se do të ketë reshje të çajave të Rusit pas takimit Thaçi-Putin, ku do të ketë ngrirje të shpeshta dhe të vazhdueshme të gjygymave të çajit. Shikues të nderuar kaq kishim për sonte. Televizionin tonë dhe lajmet tona mund t'i shikoni edhe në internet, në website, website-in tonë www tak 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 kushonder baba dimri me fener oj ti gru a ke gatu me kop shkomin ta thej dhomin me kop sakicën ta prej pi.com. Shikues të nderuar kaq kishim për sonte, mirë mbeçi dhe natën e mirë, shihemi në lajmet e ardhshme, natën e mirë.